tendencial, unë ndjehem ndjehtë nevojshme të mbajmë një minutë heshtje për gjitha ato viktima që ranë tragikisht në ngjarje të fundit. Ju ftoj. I përjetëshëm që ofë kujtimi të. Kush merë pjesë? Po e fillojmë nga sala. Marën pjesë disa kryetarë shoqatash. Shoqata Luma. Nga ata ku unë punova disa vitë. Një gjavit lashe. Gjaviti du tjetë tu. Shoqata Mëlziu. Me profesorin që është shumë i nderuar dhe shumë mbështetës i akademisë tonë. Ka shoqata Qamëria, jo Qamëria, Gabria. Shoqata të tjera të cilët unë emrat nuk e di. Por neve ne jemi bashkangjitur edhe dy kryetar shoqatash të invalidët me aftësitë kufizuara me këta. Është Lek Bardhi dhe ajo Lili Leska. Lili Leska. Ta të para? Liliana. Njështë. Vjet e nga vimë. Dhe u prezentoj dhe panelë. Po e fillojmë nga doktor Martinovi. I pari. Rektori Universitetit të Prishtinës, Marian Dema. Vajza, shohi për herë parë, e Anton Qetës. Zorita, moderator. Poete, ishë mësuse. Pa drejtësisht e kanë në bërë, po kjo nuk në shqetësohet. Dhe do të moderoj një pjesë të programit. Si edhe Aleksandr Noja, sekretari në që moderatori e revizës. Sa për mua, me keni pasë sot në të mëndë. Nuk do të mbaj fjallim, sepse të fjallë e tha Gaqi Apostoli, duke i dhanë titullin Ambasadori Paqës Akademisë Artis Kështë Vëlletër Mirë. Atëhere, fillojmë me njëherë nga puna. Programi është këtë. I shkurtër, do të nderojmë disa personalitete. Fillojmë të flasë Aleksandr Noja dhe do japë çmimet dhe disa johje. Pastaj Alma Jaku dhe në fund të ndullu. Atëhere, fjalla për Aleksandr Noja. Shkurt dhe sa. Të nderuar pranishëm në takimin vjetor të radhës, ku bët një bilans i punës dhe i aktiviteteve të një vitit të Akademisë Artit, Shkencës dhe Letrave Mirëdita. I themi radhës pasi një takim të tilë festiv shënon një tradit bukur 6 vjeçare me piknisin vitin 2013, pa ndalur asë njëherë në vrapin drejt misionit saj për bashkimit gjithë shqiptarve ku do në botë për mes artit, kulturës dhe letrave. Në këtë rrugë të gjatë dhe plot sfida, merit të jashtë zakonshme keni ju të nderuar bashkëpunëtor. Shumë prej cilëve dhe pjesëmarrës në këtë ditë festive, ditë që na angazhon për një vit tjetër kulturor, po aq të rëndësishëm sa këtë vit që po mbyllim. Edhe këtë vit pati aktivitetet shumë të promovime të revistave periodike Mirëdita, por dhe konferenca shkencore Fanin Letërsi dhe Arte, ndërsa mbi gjitha ishte përmbyllja sfidës ligjore për ndryshimin e statusit nga Shoqëria Kulturore Artistike Mirëdita në Akademia Artit, Shkencës dhe Letrave Mirëdita, ku një mirit të veçantë pati kryesia shoqatës, por dhe avokati dhe bashkëpunëtori Joni Byr Gjep Kola që ndoqi procedurat ligjore të kërkuara. Një ngjarje e tillë u shoqërua me aktivitetet shumë të njohse, prezantuese e promovuese, dhe për këtë falenderojmë televizionin e Kuksit, televizionin e Prizrenit, televizionin Shqiptar dhe Radio Tiranë, si dhe 10 faqe online dhe gazeta që i bën jehon kësaj ngjarje. Madje televizionet në fjalë nuk u mjaftuan me një lajm të thjeshtë, por organizuan biseda në studio me të cilët
ishin të ftuar drejtuesit kryesor të akademisë, të cilët folën për misionin, qëllimin dhe arritjet. Nga kjo tribun, falenderojmë drejtorin e televizionit Kuksit Lutfi Meçka, drejtorin e televizionit të Prizrenit Mihail Gytyçin, si dhe drejtuesit e televizionit dhe Radio Tiranës, veçanërisht redaktoren Oralta Lahre. Këtë vit në arritëm të nxjerrim 5 revista, 2 prej cilave janë paraqitur sot, ndërsa të 3 të tjera si pas njoftimeve që janë bërë në çdo rast pas daljes në shtypje. Naturisht, çdo revist apo aktivitet ka nevojë për mbështetës dhe sponsor të cilët janë miq dhe tillë mbesin për Akademinë e Artit, Shkencës dhe Letrave Mirdita. Është rasti për të falendëruar Bashkinë Mirdita, kryetarin e saj Ndres Deda, Këshillin Bashkiak Mirditës dhe kryetarin Pjetër Pjetri për mbështetjen periodike kësaj shoqate e veçanërisht për financimin e 4 numrave të revistës Mirdita, vendim i cili u mor 2 muaj më parë në kuadër të mbështetjes për artin dhe kulturën në Mirditë. Falë kësaj pune dhe për kushtimit një stafi të angazhuar, vetëm këtë vit në faqet e revistës Mirdita u afishuan plot 200 autorë në zhanre të ndryshme të publicistikës, artit, kulturës, ndërsa 56 artistë vinë nga ardhet figurative. Falë miqve dhe bashkëpunëtorëve tanë, vetëm gjatë këtij viti revista Mirdita u shpërnda dhe u mirëprit në 32 shtete në aktivitetet ndryshme ndërkombëtare, pa llogaritur aktivitetet dhe shpërndarjet e saj në trevat mbarë shqiptare. Sot mund të themi se qëllimi për cilin u nis është e kaluar dhe jashtë çdo parashikimi. Ju dhe shumë të tjerë tashmë jeni dëshmitar të evoluimit, i cili është vlerësuar dhe mbështetur masivisht, çka vërteton dhe takimi ditës sotme, por edhe në raste të tjera gjatë këtij viti dhe më parë. Nuk jemi as pak penduar se 6 vjet më parë vendosim ta quaj revista Mirdita, sido që në një pikpamje që paraqet një lokalitet, sepse shumë shpejt kjo i tejkaloi kufin e Mirditës, duke bërë kurë e përbashkimit mes Mirditasve kudo brenda hapësirës mbarkumtare si në Kosovë, Maqedoni, Malzi, Preshev, Çamri, kudo ku ka Mirditas. Në një përcjellje të shkurtër, revista Mirdita ka përbashkuar afro 1000 autorë me 975 shkrime të botuara deri tani. Janë shkrime historike mbi rolin dhe luftën e Mirditasve kundër pushtimeve të ndryshme, dhe si që janë përcjell dhe historian të cilët kanë hulumtuar në dokumentat kroate dhe ato të Vatikanit. Në faqet e kësaj reviste janë botuar 165 studime nga akademik, autor me titull shkencor si profesor, profesor doktor, doktor shkencës dhe master shkencor. Pjesë e revistës janë mbi 260 poet që kanë publikuar poezitë e tyre, por nuk kanë munguar tregime, portrete, reportaje, recensione, veprimtari e tjerë. Mbi 130 piktorë të shquar kombëtar dhe ndërkombëtar kanë punimet e tyre në faqet e saj. Nga gjithë ky masivitet aktivitetesh është arritur kontakti me Mirditas kudo në gjithë hapësirën mbarkombëtare, por edhe shumë shtete të ndryshme, deri edhe në kontinentet e larta. Kjo ishte një paraqitje e shkurtër aktiviteteve dritashme, i bindur se në takimet e ardhshme kjo panoramë natyrisht do të jetë shumë më plot dhe më larmishme. Ju falenderoj. Njoftim, zotria që erdi me lakë, është të ndërkohë. Me dhënjën e disa diplomave, konkretisht fillon me Klea Rapi, pjesë marse, me recitime poetike në veprimtarit tona gjatë vitit 2019. Të gjithë dhe në veçantë Rovena Vata dhe Pjetër Marku. Është një vajzë nga Prishtina. Duket ka sjellur klesi këtu këtu. Ka sjellur një kapush. Albana Rapi. Thank you.
tani fillojnë çmimet. Rusin revisën një ditë, ndaj do të presë aty. Jetë. Oralda Lahe, për poezinë më të mirë në revisën një ditë atë dy një në një. Punojnë se televizionit shqiptarë. Leshi ka votuar një monografi. Monografia është promovuar në Gjermani të shqip, është vjërsuar njësë një monografi që thotë shumë, dhe ne mëndum që meriton të votë shumë. Presin aty gjithë, është teknika nga më të shtira. Bi 20 shmime ndërkomtare, ndërkomtare, jo komtare, ndërkomtare, dhe sot... Bërgjë më fërë, po, po, po. Kemi shruar ta jep një këtë shmime se keni blera, kismet metaj, dhe... dhe... shmimin guri madhi një personalitet i shquar shumë i madhë i pikturë shqiptare në artët figurative. Ato, Aleksi, do të lexoj. Çmimi Penel i Artë i jepet Zotit Ndue Marku, piktor në Romë, për vlerat cilësore në krenitarin e ti dotuar në mirëdita 2019. Romë. Nuar për një pikturë. Zonjës Shkurte Ramushi, piktore Prishtinë, për vepra me cilësit lartë të botuara në revistën Mirdita 2019. Pandi ishtë piktore. O Simon, atë e di presidiumi. Po mirë. I lumë të në të momente. Keni një shëqarë, një akademi më falni, të shkëqyre. Falemderit edhe për të çmim që i keni bënë emin e papaj tim. Ne të ditë kaluam momentet vështira, së mos ne që jetojmë të në tira. Mirë po, ato pikturat e guri madhit në mure nuk levizën. Muret u plasaritën, Bajram Curi, Suleiman Bokshi, Skënderbeu, që ndruan të fort aty në muret. Faleminderit dhe urimeve piktores, guri madhe ishte nga Korça, po pjesë të madhe të krijimtarisë ai e kushtoi Kosovës. Faleminderit dhe urime. Shkurta është pedagoge e artit në Prishtinë, edhe një qytet tjetër, është piktore me shumë energji nga ato që kemi parë ne, ka hapur një ekspozitë në Tiranë, dhe meritoj, nga ato që kemi botuar, meritoj të vlerësohet një këtë çmim. Faleminderit shumë, faleminderit, sigurisht se kom prit, edhe jam shumë e nderu me si të kemë këtë shmem. Së po di ma shumë, falem dirët. Alex, një minutë. Thank you.
Po, vazhdojmë. Çmimi mall i përvitshëm pyet e arbrit i jepet Zotit Dot Luli për kontribut të çmuar në ndërtimin e fusharrës të memorialit historik kushtuar qeverisë Kimsës. Pse ja kemi dhënë çmimin Dot Lulit? Dot Luli me këngulet e zakonshme dhe me mbështetjen dhe hapësirin që ka krijuar kryetari i bashkisë, nuk do t'ja zemrën më pak më vonë, Dot Luli bërit mundur që të ngrejë dhe t'jap një mesazh, që është larë, t'jap një mesazh që u mlodhen krerët e periut, në një kohë shumë të vështirë, në fanë, ngritë në flamurin dhe për arsye sigurie shku në Kimsë. Dota, kënguli, paguj bukur mirë dhe në fuqarë sot është monumenti. Faleminderit, Dot Luli. Ka nevoj edhe për letërsi, pasardhësit e prangdoqit të Gjergjit Ishtës e të Nëremjedës, si ku do në Shqipëri, në rrëfët e tjera, kanë pas nevoj për shumë kosh për një klub letrar. Me qenë se Akademia e Artit, Kulturës dhe Shkencës Mirë Dita është një institucion që merret me... ...dhe Kosova, i referon mësuesit të popullit drejt Duaj Gjoka. Një limunist i Kosove që arrit të hapë 50 shkolla në mërtitën e ti tërësish analfabetin atë kohë. Një mësues unikal që shërbeu në mërtit Kosove dhe trojit të tjera shqiptare për të përhapur dritën e diturisë në gjuhën Shqipe. Në kujtim të kësaj vepre madhore, Akademia Mirë Dita ka vendosur të jalë çmimin e lartë në drejtë Duaj Gjoka, për të gjithë ato mësues që omëruan dhe bashkëpunuan me mësuesin e popullit në drejtë Duaj Gjoka. Kriteri vlerësimi që ka vendosur Akademia Artit është që këtë çmim të lartë e marrin të gjithë ato. Pietri